Një histori të rrallë do sjellim në vëmendjen tuaj. Do flasim për një vajzë heroin, pambushur të njëzetat. Fshati Visoçka që ndodhet në pjesën jug perëndimore të Senicës, përkatësisht në skaj më perëndimor të Peshterit, afër kufirit me malin e zi, shumë afër luginit të lumit Lim, ishte rrethuar nga çetnikët. Si pas urdhëresës së Pavle Gjurishikit, komandantit qetës çetnike, apo me vendim personal të eprorit lokal Arade Korda, qeta kishte vendosur ta zhdukte fshatin Visoçje, i cili fshat nuk ishte larg fshatit ti, Tutiq. Sulmin e filloi në 5 janar të vitit 1923. Lista e viktimeve nga barbaritë çetnike u përpilua 10 vjet më vonë nga Salih Buçan. Janë vrarë 31 banorë, janë djegur në shtëpitë e tyre 17 persona. Vetëm në shtëpinë Lato Buçani, 12 të vrarë dhe Ahmet Buçani 5 gra, pleqje fëmijë. Krejt kjo barbari ka ndodhur në prag të festës së Bozhikit. Nga katraura që ishte krijuar gjatë sulmit papritur, një pjesë të vogël e njerëzve të shpëtuar u larguan në Volavac. Gjatë ikjes çetnikët i vrejtën dhe i vran, Halili arriti në Volavac me tërë familje. Të tjerët mbetën në fshat. Fshatarët mendonin se nuk do të ndodhte një gjatë derdhje kaq e tmerrshme. Vërtet, edhe si kur të doni nuk do të kishte këtë mundësi, ose për shkak të numërit madh të fëmijëve të vegjel, ose për shkak të cmurve që i kishe në shtëpi. Ndërta ishte edhe Lato Buçani. Gruaja e tij ishte e shtrirë në shtrat, e smurënd. Lato kishte një vajzë, Emina, edhe dy djem të mitur, Xhemën dhe Selimin. Në ato ditë, Ajna me dy fëmijë të vegjël u gjend në shtëpinë e prindërve të saj. Njëri ishte 5 dhe tjetri 3 vite. Ata nuk deshën të ndahen dhe të gjithë qëndruan në fshat. Bie e mesme e Latës, Emina, ishte një vajzë shumë e bukur, pak me lartë se lartësia mesatare, sy blu, flokë të shëndetshëm dhe të zeza, si kratë e korbit. Pastaj ajo kishte më pak se 20 vjeç. Ishte një vajzë e zgjuar. Nga baba i saj ajo mësoi të përdorte pushkën. Për gjitha këto veti ajo ishte e njohur në këtë tredh. Në fshat kishte mbetur edhe Besir Soranjiki me 3 fëmijë të mitur dhe gruan. Një tjetër banor nga fshati Bar me gruan e tij dhe me bijin e vogël, duke u shtrehuar në fshatin Visoçk, duke menduar se këtu do të ishte më i sigurt se në fshatrat e tjerë, qëndruan aty. Edhe tjerë po kështu. Në agimin e ftohtë të janarit festiv, befasisht dhe papritur gjimuan pushkët dhe automatikët në Visoçk. U krijua një ulërim dhe të qara të grave e fëmijëve. Shtëpitë e para të ndezura filluan të shndrohen në gërmadha. Krahas djegjes sulmuesit grapitën bagti dhe plaçkitnin në atë që atyre u pëlqente. Çetnikët përparuan shpejt, duke vrarë gjithë me rend. Ata i vun zjarrin shtëpisë Ahmet Buçanit, në të cilët ishte djegur ai, gruaja e tij Nura, që ishte 7 zan dhe 3 fëmijë, më i vjetri prej 5 vjetësh, të mesmin 4 dhe më i riu prej më pak se 3 vjet. Në këtë atmosferë ferri nga shtëpia e Lat Buçanit kishte rezistencë heroike. Fillimisht qilluan Lato dhe Emina, bie e ti, një nga pushkët e gjuetis dhe një karabin. Në shtëpinë e Latës ajo vrapoi për të fshehur një fkinje me nënën plak dhe dy fëmijë të vegjel. Kur baba i saj u vra, Emina vazhdoi rezistencën duke vrapuar nga dritarja në dritare, që nga këto të shtona sulmuesit të mendojnë se ka më shumë luftar. Vajza e mbrojti familjen e saj me të shtonat sakta, shtëpinë dhe fshatin, duke menduar se kjo ishte një shtëpi plot njerëz të armatosur. Çetnikët zbraznin municion pa kursyer fare, her pas here duke thirrur mbrojtësit dorëzohen, sepse ata nuk kanë asnjë shans për t'u larguar. Në fjalët e tyre, nga shtëpia vinin përgjigje me të shtëna. Dikur rreth mesditës mbretëroi heshtje. Shtëpit ishin shembur. Eminës tashmë ju kishte harxhuar municioni. Në ambarin e shtëpisë ulët kishte diçka edhe pak municion. Heroina trime fluturoi jashtë shtëpisë për të marrë municion. Çetnikët që kishin rrethuar shtëpinë arritën ta kapin. Ata ishin të habitur kur panë se kishte një vajzë para syve tyre dhe jo një lloj luftari. Ata gjithashtu u impresionuan nga qëndrimi i saj guximshëm dhe sfidues. Çetnikut që mbante vajzën ju drejtua: "Të paça vëlla, nëse ke pak nder, maruaj nderin, gjakun ta bëj halal." Çetniku ndaloi përpara kësaj kërkese, e cila kishte kuptimin e kërkesës dhe kuptimin e betimit. Ata pyetën kush ishte në shtëpi, nëse kishte njerëz të armatosur atje. Duke mbajtur si një mburoj me kujdes hyn në shtëpi dhe gjetën aty të zotin e shtëpisë të vdekur, gruaja e tij në dyshek dhe gratë të tmerruara me foshnjat e tyre. Ata vendosën ta ndeshkonin Eminen,
për disa nga kolegët e tyre të humbur. Dënimi do të ishte i tillë që ta digjnë shtëpinë dhe familjen e saj. Ata morën kash dhe rrethuan shtëpinë nga gjithë anët. Thuhej se vajzës strime të guximshme ja kishin mbushur dimit me kasht dhe ja kishin vu zjarrit. Kur qetnikët me të shpejt dolën nga shtëpia, e kapluar zjarri mbyllën derën. Zjarmi tashmë kishte marrë flakën më të shpejt, kishte kapluar trarë dhe kulmin e shtëpisë. Zjarri ngjitej në qiell e nga shtëpia u dëgjuan brikmat e trishtueshme të fëmijëve dhe të tjerëve të cilët u dogjën të gjallë. Metafërmit e saj u doqi edhe Emina. Po përse gjithë kjo urrejtje, dhe si kishin rrjedhur ngjarjet? Fshati Visoçka ndodhet në pjesën jug perëndimore të Senicës, përkatësisht në skajin më perëndimor të Peshterit, afër kufirit me malin e zi, shumë afër luginës së lumit Lim. Para luftës dytë botërore, në të kanë jetuar rreth 40 banorë, kryesisht të vëllazërisë Buçan. Tradicionalisht njerëzit e kësaj ane në shtëpitë e tyre mbanin arëm për gjueti, por edhe për të mbrojtur nga uqrit dhe plaçkicit. Pasi kishte filluar lufta, serbët e kësaj ane ju kishin bashkuar njësive çetnike, e shumë pak për tyre ju kishin bashkuar partizanve. Muslimanët nuk dinin ka t'ja mbani. Në këtë kohë çetnik të organizuan, në bashkëpunim me okupatorin luftuan kundër partizanve, dërsa në programin e tyre kishin shfarosjen e turqve, do me thënë të muslimanve. U formua njësia çetnike e Limit, e Sanxhakut, komandanti i cilës ishte Pavle Gjurishi, e prori çetnik dhe lokal ishte Rade Korda nga fshati Tuti, fshatar me profesion, i cili mori grad në vojvodës. A i shumë shpejt do të bëhet i njohur për represionin ndaj popullsisë muslimane Trevës së Bjellopoles. Tregimi për Eminen, heroizmin e saj dhe për vdekjen e kësaj heroine për zgjalli, edhe sot e kësaj dite është prezente e banorët e kësaj treve. Rëfimi i tronditës është marrë nga Bosnjaci Piknet, shqipëruar nga Ismet Azizi dhe publikuar nga Inforkultur. Shumë studiues dhe banorë që kanë provuar barbaritë e çetnikëve mbi vete dhe familjet e tyre kanë lënë dëshmirë rënqedhëse. Rrafshnalta e Peshterit ka një lartësi bidetare për 1250 metra në jug perëndim të Serbisë, gjegjësisht veriu i trojeve shqiptare. Dërsa fusha e Peshterit ka një sipërfaqe prej 65 km katror. Popullsinë e Peshterit e përbëjnë kryesisht boshnjakët, janë kryesisht pasardhës të shqiptarëve. Në aspektin gjeografik, fiset më të forta etnografike të gadishullit balkanik janë banorët e kodrave të Malit të Zi, pjesë e Hercegovinës, Peshterit dhe viset e Shqipërisë veriore. Banorët e këtyre trevave i kanë ruajtur formën e vjetër të vëllazërisë fisnore, gjinive e fiseve dhe organizimin e tyre. Këta kryesisht janë shumë të gjatë, vital, elastik, me fytyrë plot shprehje, sy shqiponjë të soi të bukur të racës nga dishullin balkanik, të gjithë, edhe shqiptarët musliman, si që i quaj ndryshe Arbanasët Muhammedan. Për shkak të çështjeve politike që lidhen me shqiptarët pas luftës dytë botërore, banorët shqiptarë kanë deklaruar veten e tyre si boshnjak për të shmangur diskriminimin. Faleminderit.